Nafta është rritur ndjeshëm në sesionin e sotëm pasi Shtetet e Bashkuara dhe Britania ndërmorën disa sulme ushtarake kundër objektivave në zonat e kontrolluara nga Huthi në Jemen, ndërsa tensionet në detin e Kuq rriten më tej. Nafta brend e Londrës është rritur me mbi 2% në sesionin e sotëm dhe po tregtohet në rreth $79 për fuqin, ndërsa nafta bruto amerikane po tregtohet pranë $74 për fuqin, rritje me 2.4%. Këto sulme janë një mesazh i qartë që Shtetet e Bashkuara dhe partnerët nuk do të tolerojnë sulme ndaj personelit ton dhe nuk do të lejojnë aktorët armiqësor të rrezikojnë lirinë e lundrimit në një nga rrugët detare më kritike në botë, tha presidenti amerikan Joe Biden në një deklaratë ende në mbrëmje. Grupi Huthi ka sulmuar anije tregtare në detin e Kuq, duke përfshirë ato amerikane dhe të Izraelit, si akmarrje për luftën në Gaza që deri më tani ka vrarë rreth 23.000 njerëz në enklavën palestineze. Kompanitë e mëdha të transportit detar ndaluan kalimin në kanalin e Suezit dhe detin e Kuq në fillim të dhjetorit, duke zgjedhur rrugën për mes Afrikës Jugore. Kjo rezultoi në udhime më të gjata dhe më të shtrenjta, të cilat rritën tarifat e transportit të mallrave në oqean. Në një fjalim televiziv të enten udhëheqësi i Huthit në Jemen, u zotua se çdo sulm amerikan ndaj grupit nuk do të kalojë pa kundër përgjigje. Ndërkohë në njoftimin e sulmeve të enten, presidenti amerikan Joe Biden u zotua se nuk do të hezitojë të ndërmarrë masa të mëtejshme për të mbrojtur popullin dhe rrjedhën e lirë të tregtisë ndërkombëtare.